po e nesë ne po lajmërojmë këtu nga shkolla e fshatit Bukësh, vëllezërit Frashëri këtu në Bukësh të komunës së Suarekës, ku ndonë se sot është një vend i qetë, e vend mësimi për fëmijët e kësaj jane. 25 vjet më parë, ushtarët serb pikrisht në këtë vend i masakruan 25 banor të kësaj jane. Sipas disa ushtarëve të UÇK-s me të cilët ne biseduam pak minuta më parë, të njëjtit fillimisht ishin pushkatuar e mande janë edhe masakruar nga ushtria serbe. Ndaj sot në përkujtim të kësaj masakre, komuna Suarekës bashkë me këshillin organizativ të këtij fshati kanë organizuar edhe tubim përkujtimor, ku minuta më parë vendosen lule disa nga familjarët, por edhe miqtë të cilët i njihnin personat e masakruar. Por se si ndodhi dhe se çfarë dëgjuan nga kjo masakër, këtu bashkë me mua e kam Milaem Kadollin, një ish ushtar i UÇK-s, i cili po nga larg këtë masakër. I nderuam, faleminderit shumë për kuona. Mund të na tregoni pak a shumë se çfarë keni parë ju nga kjo masakër ose çfarë keni dëgjuar, si ndodhi? Ne vetëm i kemi ndëgjuar krismat pe slartit, se këtu i mi ka në afërm. Një ditë mas ne kemi arë këtu veti katërti për me kontrolu shkollën mas e kanë ndjegë. Na kur kemi arë këtu në derë të oborë i shkollës, aty pranë derës ka qenë sungu, ka qenë sëpata, ka pas tel, ndion të ledhën për furje, edhe ka pas edhe djegje këtu. Kur kemi hinë mrena në shkollë, në koridor, aty ka pas edhe gjak. Shumë ka pas gjak. Këtu e në ekzekutuar 25 edhe janë masakru, masanej. Ato i kemi vërtetu se kur i kemi marë kofomat mas 2-3 mujve që i kemi gjithë në ku i kanë vorros shkijet, aty kemi pa edhe që janë kanë të prem të masakru. Si janë marë këta persona, pra si janë sjellë këtu për të masakruar, ka pas ndonjë turm që janë ndarë, ka pas ndonjë mosh, ose si janë klasifikuar personat të cilat janë masakruar? Këtu atë ditë janë, kanë marë një rrugtim për në Shqipni me dalë, janë konë bi 3-4 mija, se sa dush me thonë banor me një rek të Buzhalis, kur kanë arë të afer shkollës të në rrugë kryesore, i kanë klasifikuar. Fillimisht i kanë do mbi 100 vetë këtu, për pas ta kur i kanë prunë këtu, i kanë klasifiku cëllën kanë dasht me nalë për me ekzekutu dhe me masakru. Kush e ka bërë fillimisht varrimin e këtyne personave të masakruar? Këtyne, kuptohet, ata i kanë bashkijet vetë, i kanë bërë, ata i kanë vorrosë. Si keni mriju me i gjithë varezat, mandej? Masa ne, varezat i kanë gjithë me mendimin e ndërkomtarve kërë janë zbulu këto vareza edhe janë gjithë në dvorosën në Suarek. Indërum, faleminderit shumë. Pra e nesë të bimi përkujtimor është ende duke umbajtur, pra për dëgjohet edhe muzika hymni shtetërori i Republikës së Kosovës, me ka që për cilë linjën të kjo në studio. Mirë ndrita, faleminderit.